Za tebe. Časovnik. Konstantin. Konstantin. A, ti Konstantin? Da. Ramadan. Ramadan. Po, Ramadan. Es olin gaya an. Lişte diçkabar kurçu.
Si čuvaš? Kako se vikaš? Konstantin. Konstantin Bočvarov. Bočarov? Bočvarov. Сега... Откъде си? От Охрицо. От Охрид. Имам... Сега! Защо си тука? Имам свършеница в Корче. Дойдов кай нея. Преко езерото. Ева имам и адреса. Къде си в Корче? Nemam adresa. Imam svršenica. Ore. Hajde, ki nije se čika sa Igor. Ono učera na iće tijede, da? Igor. Да, Иван. Корч. Да, да, че? Ние ке я побараме и ние ке я найдеме. А това е Иван? Това е Иван. И това е, че тата кърковим, това е Иван, това е че? Корча! Това е Иван, Корча. Имам. Ne može preko granica, kamo li ti? Kosta, od tamo nema vraćanja. Константин Бочваров от Охрид. Да. Уще стоит кафана на. Она на езеро. Сполай му на Бога. Не меше го господа вова. Стоит кафана на. Сте били в Охрид? Я исто съм от тамо, от Струшко. Охрид. Хубав Охрид. Защо дойде овдека? По Елена.
Elena. Verenica od Korče. Mm-hmm. Elena Zlatareva. Ponija sam dojde. Slušaš kućišće? Go prepljio ove zerono po takva bura. Ti možeš da go napriš to? Elja, možeš da go napriš to? Možeš, Žimi Kurov, možeš. Ajde. Veliš, Elena. Hm? Toliko je ubave. Hm? Aj. Aj, zborvi mi za ubaju Nohrit. Za ubavata Elena, za to kako se zapoznavte, koji ve videl, šo ve videl. Aj. Ništo ne zaboravaj, ni jedna sitnica. Beše praznik. 47. godina.
Dosta! Nem izbor vi za jagni na more, drugo te prašam. Hajde. Kaži, koji te je pušćao ovdje i zašto? Da, mi napišemo pismo to. Ne smije stice da go prelete me zerot. Taka? Ja si rekov, ako ta ne može, možem jas. A tak, kada si živ i zdrav, to je istina, vidiš. Duri ni ptica neki da prelete, da. Vidiš što tebe ti uspija. Hm? Bošvarov, koji ti pomoži? Hm? Te donesla su patrolana? Hm? Ti si udba? Ne sam udba, ja sam geometar. Kogo kema miš, Bočvarov, mene? Komši od struga? Hm? Jak on tebe ko na brata, ti mamiš. Nogu loš. Nogu lošo. Ne mamam. Dojdov po verenicata. Kaži mi, kako izgleda verenicata? Tija fotografija. Od kaj Dimče? Dimče? Dimče. Koji Dimče? Fotografot. Fotografot? Odnesao film kaj Dimče. Togaž ga zedov i fotografijite na Elena. Bočvarov? Bočvarov? Ti se baviš so filmovi? Како прво, кој те прати и зашто те прати. Како второ, тоа што ќе го кажеш да може да се потврди, значи да не е лага. Само така ти гарантирам дека ќе си останеш ист во лицето и во умот. Добар ден, оче. Каде? Од работ. Изгледа го загубив патот. Ајде кај нас. Геометар. Седни. Yeah.
za Albanija. Gledaš hartive? Treba i to ovdje da napišem izveštaj o saslušanju špijun, a ne bajke za ljubav. Ed! Go poznaš, čovjekon? Izgledaš isto ovako ako ne kažeš Vistinata. Hey!
Maja! E! Ćao! Ćao! Konstantin Bočvarov. Ju jeni geometr. Po. Sot, do të punosh në piketimin e hapjes kanaleve. E këtë qatë? Po, Denis, të rabotish në trasirejnë në kanalit. Në prëmver, në të mund të lerojmë dhe të mbjellim. Čujem da si došao po verenicu. Ne zameram ti. Meni imponira tvoja ljubav. Ovi ovde. Sve je to politički šlem. Ja također. Jedino se ti ovde zbog čoveka. Svi su drugi zbog ideje. Večerat kryesore të planit të katër pesëqinqanti do të aprovoj ky kongres. Rjedhim nga përmbajtja temelore e etapës ndërtimit të plotë të shoqërisë socialiste në të cilën po ecim vendi i jonë. Ato u përgjigjen nevojave dhe mundësive të zhvillimit të ekonomisë të kulturës dhe nisen nga kushtet e brendshme të jashtme me të cilat partia dhe popullin lëkurojnë. Si detyrë themelore e vizë të fiskus partijës të ndërtimit e plotës. Në shoqërisë socialiste kanë qenë dhe mbete rritja e pandërprerë e forcave të prodhuese. Ramadan, vela. Прошти ме. Мяно!
Ti, Konstantin, punën barove dhe mi. Sve të bëjmë ty? Mundës si shpërblim të të letë lirë. Të shkosh në shpi. Ti si thua. Do të shkosh në Korçë. E kam të fejurën atje. Ky shtet do të krijoj kushtet më të mira të këtij. Hasan! Gjë këtu, e të shtorë të poliqu! Nuk duhet të dëgjohë një atë të parlanë, që? Hajde! Sunt ptica da dojdam kaj tebe, da letnam preko jezero. Milo moje, kažuvaj što da pravam. Ne sum ni jaz ptica, no jaz dojdam kaj tebe. Thank you.
Ništa ne ostane od mene. Ništa. Blagosloven Bog naš, segdaninji prisno i vo veki vekov. Amin. Mirom Gospodu pomolim si ja, svišnje miri se si duš naših, venčajeća, rab Boži Konstantin, rabje Bože Elena, vo ime Oca i Sine, Svetoga Duha, amin. Gospodi Bože naš, slavoju i čestiju vjenčaja ja, Gospodi Bože. Ajde, Taš, pusti. Thank you.
zavili našu molu, priđite poklonim si, prigodem se su zavili našu molu, priđite poklonim si, prigodem samo Kristu. Nešto te nagrizilo, sinko. Mislata za vraćanje doma. Če se smenat vremenjeta. I to će se slučiti. Не викаат во Тирана. Ти даваат работа. Му те лутем. Нук јапим купоне ушчими, персона ме тогуај. Константин Боцваров, не то ви персона лиш. Сега што? А те каму? Мас ме гадар ојмен до кент. Борим пунан терен. Те дите не кам че прескто. Скени документ, скени азбур, сени региструар кто, а да ич му моси пенгот от кереве. Сега што? Спас каму? Кам документите ти? Кам у нас? Mai femine tu! Nire se de giorni, se cristo. Mm.
Не ми ги дадоа твоите купони за леп. Ми рекоа дека немам маш. Леп има. Ти не ме слушаш. Пред малко ти реков дека не сака да ми дадат купони. Добро, не сакај, што сум јас виновен за тоа? Не сум ни јас. Мене ми е доста тоа. Мислиш дека јас сакам да живам во оваа смрдена земја, да и се мошам на земјата? Не викај! Чуј не кажи. И нека чуе, треба да слуша цела земја смрди, воздухот смрди, ти смрдиш, ти смрдиш! Ah!
Даню! Даню! Хвалиш ли мази? Лютия. Къркес. Дуатък те хем не огър. Дуатък те хем не огър. Охрит. Ти? Де си нам те хтееш? По. По груан? Прецилен? Къде съм? Курът мин, че те линди. По. Ще трябва да си приз. Но кому да даде я вленди? Близко, а толкова далеко. Кой знае каква судбина ти има в тамо, от другата страна на езерото. Сега затвори ги очите. Шокофета.
Не ме стезираш. Чекай. Ко ще е ти, че бъде? Велафета. Нирифета. Куда? Куда? Куша. Башар. Смундат. Ска гепек зай. Е купто. Е купто е шварта зай. Не дуваш. Прандай. Знаеш, ма мир те понеш. Ма мир да те ед пърго. Тънде? Пърни. Полуа не ме муа. Полуа не ме муа. Ти нуку кой да се прегруан ти ме. Пор на наде бе бай сай. Ти нуку кой да се перфемина. Un brengosën për të. Në vendin tim. Kupton? Dua të vdes në vendin tim. Keni nevoj për ty? Na duan profesionist? Keni pun për ty? Pun shumë të mirë. Të premtoj se do t'jesh i knaqër. Në veri. Pratjat në teren. Ne znam na koliko vreme. Dobro. Qa po shikon? Me vizit dua! Shoo!
Para! Kostadin, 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 čau, aj, čau, Kostadin, čau, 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 čau. Nuk është e thënien një popull të fusë shpashteli të gjembosur, nëse nuk ke reguluar me telat të gjembosur në barë vendin që kështë më parë. Zbëri kë zotë në këtë botë, zbëri kë Enver Hoxha nga kë kopsht i tokës, e ndau me telat të gjembosur, e rëthuj me bunkere që të mos mund është të shkosh prej migjes heqë. Tes, do të ndryshojnë punët. Dua të takohem me tim shoq. Ka kaq kohë që s'jemi parë. Nuk dim ku ta kërkojmë. Ai ze bukurie. Sa vjet ti ke? 8. El pak do të bësh, ai ze madhe. Të gjithë do të kthejmë pas ti. Të gjithë. Me lejoni, të takohem vetëm shoq.
Burjuesh armik i shtetit. Është dënuar me 10 vjet burgim. Për shkak sjellje së keqe i dha më shumë. Në raste të tilla nuk mund t'ju ndihmoj. As ju them se kur mund të lirova. Dua të them se nuk mundem t'ju ndihmoj. Askur nuk do të lirohet. Për të gjithë duhet leje speciale. Jam i martuar. Kam grua. Dhe shoh gruan time. Tani fale, tani. Nuk mund të bëj këtu. Shërë e vetë, apë jo. Tani, për tani. Nuk di si. Që më të bëjnë dhe gruja e ime, a? Qësisht, unë mund të mësoj takimin. Të likohë të gjatë, për likohë të shkutër, një horë, një ditë. Sigur, sigur ishtë, më kuptoni, apo jo, më kuptoni. Si kështu? O që da ti? Që du ti këtu? Për të gjithë jemi një lorë! Këtë! Asë që nuk të të vitash! Shoheni, shoheni. Unë mendoj se verë që të në të të liqeri për një pukurit të tila. Të dyja janë të bukura edhe do të gjenë pura të vërtetë. Atyre u thash të mos mundohen ma. Thank you.
tato. Тамо или тука, веќе ми е се едно. Страдањата се за човекот, а доброто и злото ги има секаде. Може би мојата приказна и тука ќе беше иста. Кој знае? Сега и сега беше вечни. Отче наш, кој си на тебе се да се свети.
Мислување. Таа е вечност, а ние мигот. Се обидувам да здогледам некоја сенка од пред 40 години, само сенките може да се чувствуваат, а не и да се гледаат. Човек што заминува во себе си ја понесува не само сенката, туку и собствениот див. Здивот е она што не вразува едни со други. Константин! Константин! Thank you.